Sigurisht që gjërat kanë ndryshuar, nuk mund të them që është e njëjta situatë si ishte, se po të shikosh fillimet, unë po ju marr vetëm emrat e huaj. Për shembull, në drejtshkrimin e Shqipës, do ishin nga çështjet më të debatueshme, është ti do të shkruajnë emrat e vendeve apo emrat e huaj. Deri në vitin 1990 ishte e thjeshtë për të bërë sepse çdo emër i huaj që futej nga një institucion i lartë dhe futej si shqiptoj në gjuhën shqipe. Memorin e emrave që hynin me telenovela, me libra, me botime, me lajme ditore, ishte pa mundur që ti të dije se si do ta shqiptoj. Atëherë çfarë bëj? Gjë më e thjeshtë është e shkruaje siç ishte në original. Dhe kjo vijon edhe sot. Pa. A mund ta ndalonte njëri këtë? Që ta ndaloj dikush duhet të ketë një mekanizëm dhe tjetri të orientohet dhe thotë, "Shiko, ti do ta ndryshosh këtë sepse ti duhet ta shkruash kështu." Por pa pasur një udhëzues të këtyre gjërave. Mungon një udhëzues? Sigurisht që mungon. Unë do doja të testoja një gjë në lidhje me drejtshkrimin. Ne kemi ende drejtshkrim votuar në vitin 1973. Ky drejtshkrim ka shumë gjëra, unë e jap si lëndë, jap tek studentë gazetarisë, jap tek redaktoria. Dhe sa herë shpjegoj, ka pafund gjëra të cilat duhen ndryshuar, unë do t'i cek, meqense jemi në kuadrin e emisionit Shqip, të thëna nga kolegët mi, nga profesorët mi, po që unë i shoh për ditë. Për shembull, çështja e shkrimit të emrave, si do të shkruajnë emrat e huaj. Vetë drejtshkrimi ka dhënë një sqarim që thotë që emri mund të futet në original në klapa kur hyn për herë të parë dhe të vijohet, të lakohet pra sipas sistemit të shqiptimit në gjuhën shqipe. Por është një çështje që e ka drejtshkrimi, mund të futet, mund të bëhet një rishikim i normave të drejtshkrimit, një udhëzues sepse njerëzit hasin vështirësi pafund. Për shembull, një nga problemet më dha që ne kemi sot është emërtimi i institucioneve. Nëse ne merremi me ende me drejtshkrimin 73-shit atje, që tek presidenti, që nuk ekzistonte si funksion në Shqipëri, që tek emërtimet të larta, le të themi emërtimet e papa, janë të lëna të shkruara me shkronjë të vogël në një pjesë të mirë. Pse? Shqipëria ishte një vend i shpallur ateist, ishte një vend... Si, papa është më të vogël? Ashtu janë lënë, aty, përveç atyre që janë emërtime, shumë papa kalisti, që është pjesë e emërtimit. Emrat e festave fetare, janë të gjitha të shkruara me shkronjë vogël. Shqipëria ishte vend ateist, nuk kishte prishmërinë të shkruajë me shkronjë madhe. Po bota ka ndryshuar. Ka një ndryshim në drejtshkrim, ka një rregull që thotë që festa zyrtare duhen shkruar me shkronjë madhe. Atëherë Krishtlindjet, Pashkët, Bajrami janë festa zyrtare, duhen shkruar me shkronjë madhe. Ne që merremi me këto gjëra, ne i dim dhe i themi, por ai që hap drejtshkrimin ka nevojë të orientohet. Dhe unë kam thënë shpeshherë nga një profesorët e mi mbështesin nga njëra, jo. Sakoj që ne ende debatojmë se çfarë ndryshime do të bëjmë në drejtshkrim. Unë mendoj se ka ardhur koha të paktën të ketë një përditësim, një udhëzues që t'i thuhet këto rregulla kanë ndryshuar. Këto rregulla duhet të ndryshojnë sepse ai që referohet drejtshkrimit ka pamundur të orientohet në këtë mori vendesh. Për shembull, atje ka pafund emra institucioni sot nuk ekzistojnë. Ndërkohë që ka pafund institucione të reja që njerëzit nuk i gjejnë në drejtshkrim. Si do të shkruhen? Dhe po flas këtu për rishtarët, po flas për njerëz që janë në punës civil, cilët kanë nevojë të orientohen diku. Se unë flas për median, por është administrata që ka problem të fortë. Është, shiko, fillon media, për media duhet të kemi parasysh që media merr informacionin nga administrata. Pra, merr raportin e policisë, merr informacionin, deklaratën që ka bërë një ministër. Dhe janë ata gazetarë që punojnë pranë këtyre institucioneve të cilët bëjnë, le të themi, dhe ndikimin gjuhësor. Gazetarët çfarë bëjnë në rastet në pjesën më të mirë të rasteve, rishkruajnë një gjë të thënë më parë. Pra, sigurisht që ka dhe mënyra të tjera. Atëherë duhet që administrata të jetë në niveli më të lartë. A ka nevojë administrata për udhëzues? Ka. Për shembull, një nga problemet që është realisht shumë i rëndësishëm është shkrimi i emrave të qyteteve, komunave, fshatrave. Të duket sikur është një gjë e habitshme, por është e vërtetë që me gjithë të ndryshim që ka marrë Shqipëria, me gjithë të numër të madhë bashkish, komunash, të lasë një nuk i dim, por nga nga tjetër, me largimin e njerëzve të kulturuar, të shkolluar, nga zonat vogla, ka fshatra me shumë pak vetë, njerëzve nuk e dim nësi shkruajnë këto emra. Atëre duhet një list e përcaktuar nga Instituti i Gjuhësisë, se kam ndryshuar disa emrin, po tani ka kaluar në Akademinë e Shkencave, ti vihet publikut të jetë edhe online dhe njerëzit për çdo referencë që kanë nevojë, si shkruhet emri i një fshati, një gazetar shkon dhe ka lajme pafund në një fshat që s'e ke dëgjuar kur në jetë. Si do ta shkruaj emrin e fshatit? Ka sepse ka një numër emrash të shkruar në drejtshkrim, por ku fillon? Cila është pyetja e fundit që të bën për një emër fshati? Për, po s'po e them se. Jo, sa unë qesha, sepse ndonjëherë na duket e pamundur të bëjmë të pyetje, por bëhet fjalë për gazetarët e rinj që kanë lindur para një 20 vjetë është gjithë, nuk e kam iden fare që bëhet. Po dhe nuk kam si ta keni den, se dhe ne nuk e dim. Nuk e dim se si është një fshat diku në Tropoja, po në Tepelen, janë në zonat të cilat sot nuk e janë të banushme, po ka ndodhër një gjarje. Ti nuk kufizon do rëdhjen e një gjarjeve. Pra,
ndodh diçka, ti do të shkosh në atë zonë. Ti nuk di si ta shkruash emrin. Tani unë nuk dua të them që ne nuk kemi kryetar komunash dhe bashkisë që janë të aftë gjuhësisht, por lën shumë për dëshuruar në rastet madhe. Atëherë si do t'i ndihmojmë këta njerëz? Duke hartuar Akademia Shkencave një listë e ka detyrim parsor, të jetë, se listat mund të ekzistojnë, por listat duhet jenë në dispozicion të publikut, që kur unë, ti dhe kushdo tjetër ka nevojë për informacion, ne shkojmë këtu. Pra, shteti bëhet, ndërtohet në këtë mënyrë. Ishte Ministria e Planifikimit Urban, u prish, u bë. Këto janë gjëra kryesore, këto janë gjëra thelbësore që lidhen sigurisht me gjuhën. Pa e bërë këtë gjë, ne nuk kemi se si ti themi gazetari pse shkrove gabim, pyetja shumë e thjeshtë ku ta gjej. Ku ta gjej si është e drejta. Nuk do hapim në enciklopedinë, enciklopedia nuk mund të hapet çdo sekond. E pra, si vërtet çfarë mund të bësh për të kontrolluar veten? Udhëzues, udhëzues emërtimesh. Emërtimesh. Po, udhëzuesi i gjithë emërtimeve të gjithë vendbanimeve në Shqipëri. Vihet në manual udhëzues për drejtshkrimin. Shiko, janë dy gjëra ndryshme. Një të jetë një listë, ajo që gjykoi unë është të jetë një listë të gjithë vendbanimeve në Shqipëri, fshatra, qytete, pastaj të ndarë në bashkimin i bashki, të cilat të jenë në faqen tashmë që është Akademia e Shkencave, më merret Akademia e Shkencave sepse instituti është në akademi. E dyta është një rishikim urgjent i normave të drejtshkrimit ose të paktën një përditësim i rregullave të drejtshkrimit. Të atyre rregullave të cilat janë, le të themi, jo gabim në drejtshkrim, por kanë ndryshuar. Pra në qoftë se ti e gjen dhe një herë bajrami pas këtë shkruar atje me shkronjë vogël, nuk është më kjo koha, por gazetarët ndosë më pyesin, thonë pse ma quan mua gabim kërë redaktori, këto unë kam shkruar me shkronjë vogël si në drejtshkrim. Pa. Dhe duhet a uzosh që shiko ka ndryshuar festat zyrtare. Por ka ndodhin dhe ndryshimet tila, le themi, po të marrë një rast që duke në gjërat parënësishme. Ne kishtë 19 tetorin, ditën e lunturimit në Terezës, ndroj, da, festa, nga 19 tetorin, kaloj 5 tetorin, që është tani dita e shenjtërimit. Tani me drejtshkrim duheshe që 19 tetorin shkruaj me shkruaj madhe, sepse ishte një fest zyrtare. Tani është bërë 5 tetorin, brënda një periude shumë shkurtër. Ku është kjo shkruar? As gjikundi. A shkruar 19 tetorin me shkruaj madhe? Njërë shkruaj, njërë nuk shkruaj. Ajo që është qetësuese është kur ja thua njerëz dhe këto thon sa probleme ka Shqipëria, aty është problemi, sa po, shkruhet me madhe, a shkruhet me. Kjo është. Madje unë e vëre tek vetja që sa herë korrigjoj shqipen, fillon nga vajza që thotë, "A më kujdestare ëve ti." Se mua më duket atë marrsh pa mungesa ëve, nuk e di pse kam kaq të brëndshme që ëja duhet të vendin e dur. Gjë që s'është e rëndësishme, po e shikoj edhe në punë. Tani janë mësuar me mua. Janë mësuar me mua dhe me korrigjimin e gabimeve. Unë kam përbërë se korrigjoj edhe gabimet e... Base, nuk është fiksim, po të vjen keq për këtë bastardim të gjurës. Ose cili unë mendoj duhet bëj punën që ka marrë përsi për të bëj, profesionin që ka marrë përsi për të bëj. Nëse të gjithë thonë që kjo po, hallin e gjuhës kemi ne, atëherë asgjë nuk bëhet. Pra një në punës i shtetit shqiptar, një në punës civil i shtetit shqiptar, duhet të ketë rrath parë përveç formimit sigurisht profesional. Duhet të jetë njëri aftë që të shkruaj mirë në gjuhën shqipe, sepse nëse ai nuk di të shkruaj mirë gjuhën shqipe, ose duhet të ofrohen kurse plotësuese dhe këtu të jemi të qartë për një gjë. E them shpesh këtë që tek përlindja e Shqipnisë, revista që doli qeverisë Ismail Qemalit përcaktohej qeverinë e Vlorës që në punësit e shtetit shqiptar duhet të mësojnë, duhet të dinë shqip. Ata që nuk dinë të ofrohen kurse trajnimi. Tani me botën që ka evoluar, ne kemi shumë nxënës që kanë studiuar jashtë, janë rritur jashtë ndoshta dhe kanë ardhur në Shqipëri. Dhe shpesh herë thon dhe për figura politike, po e ka nga ndikimi anglisht se ka se ka studiuar jashtë. Jam krejtësisht dakord. Por ke marrë përsipër, je në një funksion të lartë shtetëror, je në një pozicion që ti formaton publikun, ke detyrimi të përdorësh gjuhën shqipe si duhet. Pra e di ti kur e mëson. A, nëse ka njerëz që vijnë nga jashtë dhe kanë nevojë për kurse intensive drejtshkrimi, mund t'ia ofrojë administrata publike. Pra ka një departament administratës publike, tashmë u bë prap ministri, se te këto lëvizjet nga ministri departament do janë çorientuese. Janë çorientuese, po kështu ti formon në punësin civil dhe ato shkrizat që dalin nga shteti shqiptar nuk do dilin me aq probleme dhe sintaksore, se është çështje edhe e mendimit. Një pjesë e mirë e dokumentave për këtë. Unë jam shumë dakord që ndikimi i përkthimit është i madh në strukturë. Po qoftë ti nuk je i formuar gjatë gjithë jetës tënde të mendosh shqip, të shkruash shqip, sigurisht që pastaj do të ndikojë struktura e gjuhës tjetër, të kesh shumë të thjeshtë të shkruash një fjalë që në shqip ti të duket habishme si e shkruar.